ndodhet në burgun e Thierrit, teksa këtu janë pamjet e drejtpërdrejta të mbërritjes së tij. Unë kam në një komunikim të drejtpërdrejt kolegen Marcela Topi nga Thierri. Marcela, të përshëndes. Janë në studio, sa po kam burritur këtu në ambjentet e burgut të Thierrit, deputeti demokrat Ervin Saljani, i shoqëruar nga tre automjete të policisë pra, ndërkohë që këtu në ambjentet e jashme të burgut të Thierrit nuk ndodhet as një mbështetës, si që kanë qënë para policisë të Tiranës, ndërkohë që këtu ka qënë i pranishëm vetëm deputeti i qarkut, zoti Luan Baci, i cili vetëm pak minuta më parë për mediat ka dhënë një deklaratë, ku e ka cilësuar si të pa precedent, pikërisht vendimin politik për dënimin e Saljani, duke konsideruar si një opozitar i cili ka ngritur gjithmonë fuqishëm denoncime të fuqishme si asnjë opozitar tjetër, ndërkohë që është shprehur gjithashtu se do të qëndrojnë në... Jemi drejt për së drejti me Marcela Topin nga qyteti Thierrit, konkretisht në burgun e Thierrit, aty ku është vendosur tashmë deputeti Ervin Saljani për të mbajtur edhe dënimin e tij prej një viti. Po, Marcela, të përshëndes edhe një herë. Atëherë, si që përmenda pak më parë, pra, vetëm 2 minuta më parë kam mbërritur këtu në ambientet e burgut të Thierrit, deputeti demokrat Saljani, është shoqëruar nga tre automjete policie, ndërkohë i pranishëm këtu ndodhet vetëm deputeti i qarkut, zoti Luan Baci, i cili pak më parë ka dhënë një prononcim për mediat, ndërsa ende nuk dihet se ku do të akomodohet zoti Saljani. Nga komunikimi që kemi patur me drejtorin e burgut, zotin Ervin Bushi, jemi informuar se ende nuk është marrë asnjë mas paraprake, nuk është vendosur ende se në cilin sektor do të akomodohet deputeti Saljani, ndërkohë që fillimisht ai do të dalë në komision pra për të informuar nëse ka konflikt me persona të tjerë, nëse të vendoset në zonën VIP, nëse do të jetë vetëm në dhomë ose jo, ose i shoqëruar nga persona të tjerë, siç ka ndodhur edhe me personalitetet e tjera politike më parë, të cilët kanë mbajtur dhe bëjnë dënimin këtu në burgun e Thierrit. Pra, tashmë zoti Saljani ndodhet në ambientet e burgut të Thierrit, ndërsa në ambientet e jashtme të burgut, pra i pranishëm është vetëm janë vetëm mediat. E qartë. Marcela, ju thatë që zoti Luan Baci ka dhënë edhe një komunikim për mediat, me çfarë është shprehur? Atëherë, zoti Baci në deklaratën e tij për mediat është shprehur se ndodhet këtu në mbështetje të mikut të tij, të opozitarit, i cili ka ngritur fuqishëm zërin për të denoncuar një dosje e cila u vërtetua më pas se ishte e vërtet pra, por që Partia Demokratike dhe opozita do të vazhdojnë të jenë në mbështetje të zotit Saljani, duke vijuar aksioni opozitar edhe në datën 6 tetorë, ndërsa i pyetur nga gazetarët se Kryeministri Edi Rama është shprehur se më në fund, pra politika, drejtësia ka dalë jashtë duarve të politikës, është shprehur se kjo nuk është as pak e vërtetë, se zoti Rama vijon pra që të mbajë peng drejtësinë pra me këtë vendim që ka marrë, sepse edhe gjatë kohës që ka qenë në një mbledhje të në parlamentin shqiptar, pra është shprehur se akoma je këtu Saljani, nuk je vendosur në burg, pra i e priste një vendim të tillë dhe e ka cilësuar si vendim marrësin në fakt të këtij akti të shprehur zoti Baci. E qartë, Marcela Topi, falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë. Raportim të drejtë për drejtë. Drejt juve.